Kjo e premte mbyll zyrtarisht operacionin e strehimit të banorëve të prekur nga tërmeti në hotele. Ministri i Turizmit njoftoi se 4200 banorët e strehuar janë rikthyer në banesat e tyre ose në shtëpi me qira. Operacioni është mbyllur. Sot të 16 hotelet janë të evakuar nga të dëmtuarit nga tërmeti. Plot 4200 qytetar të këtij vendi ishin në për këto 17 hotele. Dhe tashmë janë larguar nga hotelet, por asnjëri prej tyre nuk është larguar pa marrë zgjidhjen e banesës se ku do të shkonte. Kategoria e strehuar në hotele ishin ata që prisnin verifikimin e dëmeve në banesa, si dhe riparimin e tyre, ndërsa një pjesë tjetër ishin familjet që përfitonin bonusin e qirave. Nëse ishin qytetar të strehuar në hotele për momentin e parë dhe traumën e parë, ata u kthyen më shpejt në shtëpitë e tyre, pra shtëpitë pa dëmtuar. Nëse ishin qytetarë të cilët kishin nevojë për disa riparime në ambientet e shtëpive të tyre, ata u kthyen në fazën e dytë. Dhe gjithë faza e tretë, në të 17 hotelet u shoqërua me largimin e banorëve mbasi morën një kredi, bonus kredi nga bashkitë. Në këtë mënyrë, njësit akomoduese ka nisur përgatitjet për sezonin e ri turistik, sezoni i cili këtë vit mbart sfida.